Njënën onë e ka majt derën, mja qenë njën onë mja dhon dorën. Edhe tu ja dhon dorën ti miroj bjen që ti e prin besë njerin. Po, është e vërtet. Rrezikshmëria më e madhe është jo veç që ka ai një shej në sy. Është që ai ka ra me kry mrapa murit, mundet me pas gjakdjerë të mbrendshme edhe nuk është gjakdjerja e mbrendshme që kalon sot. Tani, o Xheneta, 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 nalu pak. O Xheneta! Ku e prin besë? O Xheneta, do ndal tani se po na flet ne sikur po mbrojmë. Kena bë, shiko. Se kur fola sot me menaxherin, Po lot, fal. Pa situata, se qysh i provokon banorët, hallalli qoftë, sa e loj për me provoku, është edhe mi nxjerr, nuk ka lidhje e nxjerr me zarë të zi, a me zarë të bardhë. Ideja është me qitu jashtë. Po patjetër. Tani, më dëgjoj pak. Tani, më dëgjoj pak. Mënyrën qysh ai përdor femnat, edhe je fol për moralin e femrës nuk më pëlqen, po situata e mramçit është merrushme. Patjetër. Se mas pari vjen me prim besë, aja ka zgjat dorën, e kuptoj pse nuk du me fol pa lidhje, se nuk jam ka.